me një vajzë trofej për herë të parë në një studio televizive se si u rrëmbye në vitin 1997 kur ishte vetëm 8 vjeç e gjysë. Me ditë të tëra në një bodrum dhe nuk ishte vetme, ishte edhe me disa fëmijë të tjerë. Më pas këta fëmijë u çuan në një pyll, qëndruan aty 3 net dhe 3 ditë dhe do kaloi kufiri në mënyrë ilegale drejt Greqisë. Ai më futi nga pjesa e pasagjerit, më futi brenda në makinë. Çfarë moshe kishte ky person? Do të ishte diku tek 38 vjeç, 37. Gjatë rrugës që po më qonte për dikun që unë praktikisht nuk e di sepse më futi në bagazh të makinës, aty abuzoi me mua. E të mërshme. Dhe pastaj më ka çuar diku në një bodrum që asa dhe vëndi nuk e di se ku është. Dhe atje kishte shumë fëmijë të tjerë. Sa më vëmend kam shënduar vetëm një ditë dhe një natë. Dhe të nesërmen, në ndanë në për grupe, dhe ne kemi qënë të njëri grup që në shëshironin 4 persona. 4 persona? Dhe në hypun në përmarje. Dhe do ganën greke që të nacionin diku në Gjani në një spital për marje organesh. Po. Personi që mua më rëmbeu o identifikua direkt. Çfarë ndodh me jetën e tij sot? Është i lirë.